Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe do të flasim tashmë për një festival cilin unë kam shumë për zemër. Duket sikur e ke parasysh atë këngën Pranvera me një lule zvjen. Shiko për shkak, unë kam vënë një verore. Dhe kjo është pikërisht veroria me shumë ngjyra që paralajmëron, jo si kjo jotja, që paralajmëron me dy ngjyra. Çdo vit ardhjën e një festivali shumë, por realisht shumë të dashur, si për mua, po si për edhe për gjithë publikun, dhe ka përshtypjes fundmi do bëhet edhe për ty Matilda, duke qenë se do ta njohim sot. Ajo shpreha si më the? Njëherë të provosh, njëherë do të kërkosh. Po, gjithmonë do të kërkosh. Do të flasim sot për South Outdoor Fest, të dashur miq që besoj të gjithë e njihni tashmë, është viti i 5 që zhvillohet në jug të Shqipërisë. Pikërisht për këtë temë do të kemi të ftuar në studio Dhurata Gazullin, e cila është këshilltare turizmi Prangiz, dhe Ladi Hoxhën, ekspert për zhvillimin e produkteve turistike. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi tani se është ditën kaq bukur me ju. Dhe kaq herët. Flori është entuziast sepse njeh çfarë personifikon, përfaqëson festivali Southdoor South Outdoor. Tani, çështja është që unë nuk kam asnjë informacion për fat të keq. Na prezantoni pak çfarë është ky festival, iniciativa juaj për ta ndërtuar dhe kërkesa ndaj tij. Jam shumë e lumtur që jam këtu sot dhe nis ditën duke folur për South Outdoor Festival. Është festivali i parë në Shqipëri që është i fokusuar ke sportet në natyrë dhe bën një ndërthurje të gjithë elementëve që ne mund gjejmë në qarkun e jugut të Shqipërisë. Kemi sporte të cilat janë të ndarë në disa kategori, sporte ajri, toke, uji, kulturore, historike, kulinare. Të gjithë çfarë na ofron jugu i Shqipërisë, dikush që vjen në South Outdoor Festival, ka mundësi që me një ardhje mund të provojë të gjitha. South Outdoor Festival është një festival i cili suportohet edhe nga qeveria gjermane dhe implementohet në Shqipëri nëpërmjet GIZ. Është një festival i cili është në edicionin e tij të 5, është një bebe i cili po rritet dhe nga viti në vit. Po ecën me këmbët e veta dhe unë jam shumë krenare për këtë. Në fakt, nëse do bënim një retrospektiv Dhurata, duket sikur ka filluar para 5 vjetësh, edhe vitin e pandemisë nuk u ndërpret, thjesht u spostua. Vitin e pandemisë në 2020 e ndërprem dhe kanceluam. Vjet në 2021-in nuk e bëm në fillim të sezonit turistik pa filluar. Pra jemi në 6 vjet total me 5 edicione. Dhe ka filluar në Pilur. Edicioni i parë ka qenë në Pilur dhe pastaj në Vuno. Në Vuno dhe pastaj jemi stacionuar në Borsh, ku kemi pasur një feedback shumë pozitiv nga gjithë pjesëmarrësit për shkak të logjistikës, hotelerisë, rruga ishte shumë okay dhe nuk jemi ndar Borshit. Sa është kohë zgjatja e këtij festivali? Pra, ka një deadline kur fillon, sa ditë? Ky festival fillon në datën 29 prill dhe do të zgjas deri në datën 3 maj. Është një festival i cili gjatë të 5 ditëve është mbushur me aktivitete paralele, aktivitete sportive, kulturore, por unë do t'ja lë aktivitete sportive Ladit. Po, flasim pak me Ladin, fakt, sepse duket sigurisht një aktivitet për gjithë familjen. Pra, nëse ne vendosim të vim në South Outdoor, duket se është gjithë përfshirës. Pra, ka një kënd ku mund të lejosh fëmijët që truajnë gjatë gjithë ditës, ka sportet cilat prindrit mund t'i praktikojnë sipas dëshirës, është një darkë e mbushur me muzikë dhe me ushqim të mirë, por së bashku do të mbedhemi pikërisht tek sportet. Cilat janë sportet që do të ketë këtë vit dhe cilat janë ato që preferohen më shumë? Në fakt, faleminderit për mundësinë. Në South Outdoor Festival ne kemi mbi 40 sporte aktivitete që ndodhin paralelisht në ato 5 ditë të festivalit, ku mund përmendim si sportet më të dashura në këto vitet e fundit sigurisht paragliding nga llogaraja, është një ndër ato sportet që mbetet një atraksion i veçantë. Sigurisht sportet po ashtu dhe sportet e ujit, siç është scuba diving, është shumë i kërkuar. Kemi ture hiking të ndryshëm, kemi po ashtu ture të mountain biking, kemi kajak, canyoning, jeep safari, rock climbing, shumë ture kulturore, kemi turet e Degustimit ullirit, turet kulturore, po ashtu duhet të përmend që këtë vit ne kemi shtuar edhe dy destinacione të reja përveç zonës pranë Borshit, siç është paragliding nga Vlora, pra do fluturohet në Kanin, po ashtu edhe turin e Butrintit në Sarand. Vitin e shkuar ne kemi përfshirë. Kur do ikim tani? Të duk atraktive. Jo, po duhet t'i them shpejt. Ishte shumë emocionuese. Që tani do vazhdojmë? Po, kemi dhe rafting në Bistric, pra në zonën e Sarandës, pra jemi munduar që përveç zonave pranë Borshit të përhapemi dhe më gjërë. E di çfarë është interesante, domethënë mundësia që ju i jepni njerëzve që të prenotojnë përpara se sa të vinë festival. Pra, ai që planifikon të vi, bën një ide të qartë në kokë dhe thotë do të shkoj në South Outdoor 5 ditë. Ama ditën e parë do bëj rafting, ditën e dytë do bëj rock climbing, ditën e tretë do provoj për shkakun
Do preferoj të ripushim, ditë në katër të bëj këtë. Po ja, unë që nuk ja thek fare nga sportet, po themi. Dhe gjitha këto më intrigojnë mua. Kemi ndonjë trajner, një sportin e shtririt. Po të vegjetimit. Jo, ne të vegjetimit. Jemi një festival gjithë përfshirës. Në festivalin South Outdoor mund të vi nga kategoria 2 vjeç deri ku të doj. Ka ne do të kemi asistencë. Ne kemi mundësi dhe aktivitete për të gjithë pjesëmarrësit. Dua të ndalem pak ke fëmijët, është kategoria që unë preferoj më shumë, gjithashtu si mami një goce, një dhe kujdese me duart e mija për këto aktivitete. Një arsye që unë jam shtyrë që të vi së fundmi, është edhe mija, do më thënë është ajo që me zi pret, ka sa dhe u dorëm dhe? Jemi në të njëtën situatë dhe në. Ideja është që ky festival ka menduar dhe për këto familjet e reja, që kanë fëmijë të vegjël apo fëmijë, le të themi, dhe gjithmonë kanë qenë të privuar për të marrë pjesë në aktivitete të tilla. Dhe është menduar që të kemi brenda fushës festivalit, dikush blen birzolykun për të ardhur në festival, dhe brenda fushës festivalit kam rreth 45 aktivitete, lojra, mundësira, workshope, forume, ku fëmijët mund të argëtohen, po jo vetëm të argëtohen, po dhe të mësojnë diçka më tepër rreth natyrës, mjedisit, bujësisë, si mund të mbjellim lule, si mund të riciklojmë, sepse mjedisi është një nga tematikat më kryesore që ne kemi në festival këtë vit, dhe kemi shumë aktivitete lidhur me të. Dhe prindrit, paralelisht, mund të argëtohen dhe të kryejnë aktivitetet e veta. Gjë që nuk ta ofron çdo lloj festivali. Gjithashtu dhe për persona që nuk janë shumë të apasionuar rreth sporteve, kemi mundësi me instruktorë të ndryshëm që t'i bëjmë të njerëz të apasionuar rreth sportit. Dhe vitin tjetër të vinë. Pra unë e pas kam një mundësi. E ke një mundësi. Se quhet festival dhe së dyti ju thatë që mund të blenë këtë birzolyk që unë nuk e kam, do të thotë që ka një fit caktuar, ka ndryshim kategorish apo është një fi e cila duhet paguar. Shikoj Matilda, thjesht përdor emrin tim Flori, kodi Flori 20 dhe emri 20% ulje. Pas kemi dhe skohën to. Po. Atëherë bile jo, edhe emri im duhet futet në portofolin tua. Jo, jo. Unë jam xheloze ç'është. Ta ket Flori një shërbim. Flori ka kaluar 5 vit test, ë, kështu që ka kaluar. Edhe unë që po mundohem që t'i hynë zemër tani, se quhet festivali atë. Atëherë, ideja është që ky aktivitet, unë e thash që është i mbështetur nga qeveria gjermane, nga Gizi. Ka qenë një projekt i Gizit në fakt që zhvilloi shumë produkte turistike në jug të Shqipërisë. Po këto produktet nuk po shihin në atë boomin. Në momentin që ishin zhvilluar, ishin promovuar dhe nuk ishte një boom. Ideja dhe qëllimi ishte që ne të kishim një sezon turistik gjithvjetor, të mos kishim plazh dhe të njihej jugu vetëm për dërmiu dhe jalën gjatë kornikut dhe gushtit, po të kishim një turizëm që të fillonte që në prill, të mos përfundonte kur mundësisht, po të kishim një turizëm më të tejzjatur. Dhe pikërisht kjo ishte arsyeja pse u mendua për një festival, festival i cili do kishte të fokus dhe shtyllë kurrizore sportet, aktivitetet sportive, aktivitetet kulturore që dikush mund bëjë në jug të Shqipërisë dhe t'i bëjë këto jashtë pikut të sezonit turistik dhe mundësi për të lidhur fshatrat e brendshme me breakdancing-in e Shqipërisë. Dhe pikërisht këtu filloi festivali i parë në pilur të Himarës. Nga viti në vit jemi munduar që të rregullojmë gabimet e vogla që bëjmë dhe të përmirësojmë dhe ja ku jemi në edicionin e 5 tani. Dhe nëse do marrim si shembull edicionin që shkoi, pra edicionin e 4, ka qenë një organizim fantastik. Domethënë, duhet të flasim pak për pjesëmarrjen, sepse i ka kaluar caqet e një festivali normal. Domethënë, vjet ka qenë i te i mbushur një pjesëmarrje jo vetëm nga Shqipëria, që ishim por me edicion i limituar, pjesëmarrja ishte e limituar me masat e Covid, me maska e tjera me radh. Dhe ajo që ishte interesante ishte ato ekranet e mëdhaja me LED wall që ti shikoje pjesëmarrësit. Dhe interesant ishte se si shtoheshin nga momentin në moment. Pra kishte raste që ishin 2000 veta, 3000 veta deri kur kulmoi me pjesëmarrjen e DJ-t shumë të famshëm siç ishte Mahmut Oran ose Nanat apo qoftë edhe Çuna Tanë, siç ka qenë orkestra, ka qenë e dogji fare orkestra, orkestra mund të pëlqej shumë ata. Ka qenë po është e vërtet në fakt. Ne japim dhe këtë mundësinë që jo vetëm njerëzit mund të kryejnë aktivitete sportive dhe të argëtohen me aktivitete sportive dhe në natyrë, por që dhe darkat ofrojë diçka më ndryshe për njerëzit që vijnë deri në jug të Shqipërisë, sepse të vesh në jug në periudhën e fund prillit, fillim majit nuk është se ke shumë mundësira. Akoma nuk jemi në momentin që jugu të jetë i hapur. Por ama ju këtu e stimuloni duke u bërë gati ata. Ata bëhen gati dhe nuk i mbyllin më
pronat dhe bizneset e veta, sepse ka më shumë kosto, kështu që preferojnë t'i mbajnë hapur dhe një fundjavë pas festivalit, nëse dikur dëshiron të shkojnë në jug, gjen hotel hapur. Ndërkohë që tani e ke shumë vështirë të gjesh një hotel hapur. Unë e kam pyetën për Ladin, meqense ai ishte i specializuar më shumë te kategoria e sporteve. Sa e vështirë ka qenë për ekipin tuaj të organizoni dhe menaxhoni disiplinat të ndryshme të sportit, sepse patjetër që ka dhe një përgjegjshmëri të madhe pasën. Ajo që duhet të theksojmë është që sportet ofrohen nga operatorët të ndryshëm që ne kemi partneritet prej vitesh, janë operatorët më të mirë dhe më profesionistë në Shqipëri, pra kjo është ajo garancia jonë e suksesit në aspektin organizimit të disa aktiviteteve në 4 ditë ku marrin pjesë mbi 1500 persona, ku nisur nga eksperienca e vitit shkuar të gjitha këto slot se ishin të rezervuara në avans, pra një javë para se festivali fillonte nuk kishte më vende të lira, pasi është në një numër i limituar. Kështu që në këtë pikë neve falenderojmë shumë ata partnerë që prej vitesh kanë garantuar mbarvajtjen e këtyre aktiviteteve sportive, të cilat duhet të theksuar që nuk kemi pasur asnjë lloj incidenti apo problemi të mundshëm. Pra është një është profesionalizmi i tyre që ka mundësuar që mbarvajtja të jetë shumë e mirë. Ajo që duhet të theksoj është që festivali po ashtu është shumë miqësor ndaj personave që vinë për aktivitete sportive dhe kanë fokus këtë aktivitet, saqë ne prej si vitin e shkuar kemi ofruar mundësi që kushdo që vjen e bën aktivitete sportive të marrë biletën falas festivalit, pra festivali suporton dhe nxit që të rinj të ngrupmosha të ndryshme të marrin pjesë në këto aktivitete dhe nga vitin vit kemi shtuar gamën e një aktiviteteve sportive dhe në kompeticione dhe këtë vit do kemi edhe trail running si një kompeticion shumë të dashur për komunitetin e atyre personave aktiv që ne do vrapojmë deri në Kalan e Borshit nga zona festivalit dhe në kthim, po ashtu stand-up pedal race që do shkoj nga Borshin që paroa këthim, pra i munduar që të shtojmë dhe disa aktivitete kompetitive dhe jo vetëm arktuese, ku edhe ata që janë të apasionuar në bas këtyre sportet, kemë mundësi që të fitojnë dhe të marrin çmimet për kalca. Ne do të mbyllim tashmë me një fjalë, sepse ka shkuar ora 8 dhe kemi patjetër reklamë, do të mbyllim me një fjalë të vetme. Këtë vit performon Elvana Gjata, më shumë se kaq. Kur vi unë ta marr dhe në çfarë ku i keni zyrat? Rezervoni biletat tuaja dhe i blini ato online në southoutdoor.al ose në pikat e shitjes Cash, EasyPay, Kulab ose Bike Point. Bryzylyku për gjithë fundjavën full weekend kushton 50 euro, por përfitoni edhe nga oferta duke përdorur kontin e Florit. Unë do ta marr me 20% kohë. Florit 20. Po pse ty të rritet skontimi nëse ne ai çfarë? Unë bëj këtë për ju, e bëj për ju. Faleminderit shumë që ishit me ne. Shkojmë në reklamë.